ndošta nuk jesh shqiptar vazhdo. Jugoslavia e gjitha. Po e të në procesu dialoga, Prishtinë në dialogo, komëshie. Unë jam Vjosa Regjepi, nga Prishtina. Jam farmaciste me profesion. Kam studiu në fakultetin e mjekësis drega farmacin në Universitetin e Prishtinas. Si kam marrë deri tek profesion, sigurisht nuk ka qenë ëndra ime e fëmijëris, mirë po pasi që vetëm vazhdova gjimnazin për shkenca natyrore, fillova të studioj më shumë kimin, fizikën, matematikën, biologjin, dhe doja të studioj diçka nga shkencat e natyrës, prandaj unë orientova në farmaci. Demonstrova apo protesta të mbaj vend qysh prej fëmijëris, kur prindët e mi bashkë me gjyshen dhe familjarët tjerë kanë dalë për kauzat të ndryshme para luftës në Kosovë. Mund dhe me thonë që kam qenë në shta pjesë edhe disa protestave, ose i kam parë ato. Mirë po, pasi që fillova shkollën e mesme, jam marrë me aktivitetin ndryshme të aktivizmit, mirë po balafaqimin e parë me një kampanjë të aktivizmit e kam pasur në vitin 2007, në nismën e të rinjve për të drejtat e njerëzit, si pjesë e kampanjës Dil Voton. Kjo ishte kampanja e parë në të cilin më mora pjesë i aktiviste, pas mbajtje si disa workshopeve nga kjo organizatë më jetë të bi aktivizmit. Ajo me të cilin më së shpeshti jemi balafaquar ka qenë e drejta e familjarëve të personave të pagjetur, dhe më thonë për të kërkuar të drejtën e tyre për të ditur për patin e familjarëve të tyre. Ne i kemi përkohur ata në të gjitha forma që kemi mundur, duke dalur me aksionet ndryshme për shënimin e ditës ndërkombëtare për të drejtat njerëzore, si dhe ditës kombëtare për të drejtat njerëzore. Ditës kombëtare për persona të pagjetur. Sfida nështë ajo në të cilën më ka bërë të reflektoj pak ma shumë, ka qenë koha e luftës, në të cilën më kam qenë 12 vjeqare, dhe së bashku me familjarët e mi kemi, dhe më thëmë, jemi dituruar të shkojmë në Shqipëri. Ndoshta ajo ka qenë periudha në të cilën unë jam përballur me diçka më të madhe, me një ndodhim më të madhe në Kosovë, edhe pas asaj ndoshta kam filluar të bëj pyetje dhe të reflektoj dhe të kuptoj pak më shumë për situatën aktuale që ka qenë në Kosovë. Unë për herë parë në Serbi kam jetuar vitin 2008 për mes visiting programit në nismën e të rinjve për drejtat njerëzore. Visiting programi është një program regional të cilin organizon nismën e të rinjve për drejtat njerëzore për shkëmbim të rinjve nga Kosova dhe Serbia, dhe më thonë prej Serbis në Kosovë dhe prej Kosovës në Serbi, të cilet nuk kam pasur rastin të vizitojnë të dy vende më herët. Edhe unë në Beograd kam shkuar për mes këti programi. Të thamë të drejten, ndoshta edhe nga presioni i rrethit, nga paragjykimet, kam pasur një ndrojtje fillimisht, mirë po, nuk është se kam pasur edhe nështë ta dëshira për me vizitu Beogradin ka qenë më e madhe se sa ajo paragjykime dhe ndrojtja që e kam pësuar nga rrethi, nga shëqëria dhe familja. Sërën nga Kosova kam një vërë dhe edhe kur kam qenë fëmi, kam në vendin ku jetën gjyshem, fshati ka qenë ndonë Serbë dhe Shqiptarë. Nuk ka qenë ndonë, po përmendej ka pasë Serbë dhe Shqiptarë. Kështu që dhe si këmi kemi pasë kontakte dhe përkundër që unë nuk flasë serbisht, në atë rast ata kam folur Shqipë, kështu që nuk kemi pasë për ndoj probleme njërët. Mirë po pastaj, me pas luftës nështëta janë rritur para gjykimit dhe urrejtja, kështu që ka qenë më e vështirë kontakti me serbët në Kosovë. Fillimisht,
kur kam bërë vizitën e parë në Beograd, nga shëshria, jam pytur me mira herë, se si po guxon të shkosh, a nuk po tutesh në shku në Beograd. Mastej, kanë qenë kurioz në bazë vizitës e a guxon të flasësh shqip atje, si ju trajtojnë, a e kanë ditë që ke qenë prej Prishtinës, a kanë ditë që je shqiptare. Por rreth jemi shëshris, tani më veç e ka kuptu pak a shumë që nuk është rrezik të shkosh në Beograd, nuk është rrezik ose nuk është diçka e keqe për kundra dhe të kesh shëshri serb. Kemi preokupimet e njejta, i kemi dëshirat e njejta, i kemi problemet e njejta, do më thonë, ajo me qka përbollemi një të rritë, këtu përbollën edhe të rritë në Beograd. Kështu që ajo që farë ne kemi bërë, është pëthuj se e njejtë. A kemi dojnë, përveç aktiviteteve që kemi pasur, kemi dojnë, kemi shkuar në shtanajat më të mira, zbashku, nuk është diçka e pazakont, ajo që farë kam bërë në Beograd, nga ajo që kemi bërë këto. Unë javën e kaluar isha në Beograd, kemi shku në kinema, kemi shku me pi, dhe me thonë kemi pi kafe, kemi andru drek, kemi dojë njejtë si kurse do dilim në Kosovë me shëqin. Zakonisht komunikojmë në antesht, kurse ajo që ka ne diskutojmë, temat e zakonshme, problemet e zakonshme me cilat do të paqohemi, dy vendet, politika, sigurisht, aktivitetet, edhe jeta personale e gjithçka. Tani më kam arritur që të kem një raport shoqëror me ato shoqe që kam në Beograd, me cilë do diskutoja gjitho problem. Qëto që është keqe preokupën. Unë ndoj nacionalizmin në nacionalizm të majtë dhe nacionalizm djallë. Për mu, nacionalizmi i djallë të pa i shovines është diçka e gabume edhe që duhet luftu edhe që duhet është qështje për preokupim edhe për shqetësim. Ndërsa, një nacionalizm i majtë i mirë fillt që kërkon një barazim mes shteteve, që kërkon identitet, që kërkon shtet zhvillimor për qytetarët e saj, mendoj që është qështje për të diskutu edhe për të mundu që të realizohet. Normalizimin unë shoh vetëm pasi që në Serbi të vijë një lëvizje e re, politike, progresive, e cila fillimisht do të pranojnë të Kosovën si shtetë dhe do të fillonte dialogimin në suaza të barabarta. Në një stat të barabart, duke e llogaritur Kosovën si një shtetë, në të cilin do të mund të bashkëpunonte në të ardhmen për të mirën e qytetarëve dy vendeve. Po ashtu, sistemi politik në të cilin në aktualisht ne kemi, me dialogun të cilin e ka realizu, deri në tani, fatkeqësisht nuk po shoh progres. Nuk po shoh që ky dialog po dërgon deri te normalizimi i marrëdhënieve mes shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve të Kosovës, po ashtu mes shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve të Kosovës. Pavarësisht mundit të organizatave të ndryshme që të bëjnë komunikim mes dy shteteve, ky numër është aq i vogël sa që nuk do të mjaftonte që për një periudhë shumë vjeçare të normalizante situatën. Unë besoj që është e pa e vitushëm një bashkëpunim për diri sa ne jemi fqin. Do të ishte në të mirë të dy vendeve bashkëpunimit në të gjitha sferat, po sa që rështë pasi që vetëm se jam farmaciste, do të kisha pasër dëshirë që të kemi një bashkëpunim në të gjitha nivellet, duke fillu prej shkëmbimit studentëve në fakultet, pastaj stafit akademik, punimeve të përbashkëta shkencore, konferencave të përbashkëta shkencore,
pastaj industrisë farmaceutike, shkëmbimit ty në preparateve dhe gjitha përvojave në këtë lami, do t'ishtë e njështë orëtë, për besoj që është i pa e vitushën në të armën. Mirë po, me këto hapa në të cilat më shkojnë të ne, do të marrë shumë.